Fitoria Donald Trump në zgjedhjet prezidenciale në SHPA është shënuar si një ngjarje politike që mund të shkaktojë ndryshime të mëdha në botë dhe ato do të varen nga ndryshimi i administratës në Washington. Ndër njerëzit e Trump që janë parë për postet të larta është Richard Grenell, ishi dërguar i speciali SHPA-s për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Grenell mund të bëhet këshilltari i presidentit amerikan për sigurinë kombëtare, megjithëse përmendet dhe mundësia për të marrë postin më të lartë në Departamentin e Shtetit, gjë që do ta vendoste atë në kryet politikës së jashtme. Pritet që nga ky pozicion i ri Grenell mund të kujtojë angazhimin e tij të mëparshëm si dërguar special për dialogun Serbi-Kosovë, të cilin e ka kryer kur Trump ishte në shtëpinë e bardhë herën e kaluar. Gjatë mandatit të tij u arrit marrëveshja e Washingtonit, e cila u nënshkrua në shtëpinë e bardhë nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe ai atëhershëm i Kosovës Abdullah Hoti. Veç marrëveshjes së Washingtonit gjatë administratës Trump, u përmend dhe një iniciativë diplomatike jo zyrtare në të cilën Serbia dhe Kosova po shqyrtonin idenë shkëmbimit të territoreve, sipas së cilës Serbia do të merrte veriun e Kosovës. Atje ku serbët përbëjnë shumicën e popullsisë dhe Kosova luginën e Preshevës, ku shqiptarët janë shumicë. Vuk Velebi, drejtori ekzekutiv i Nismës Pupin, tha për Nin se pikërisht njohuritë e Grenellit për rajonin dhe emërimi i tij i mundshëm në një pozicion të rëndësishëm mund të jetë një mundësi për Serbinë që të ngrejë marrëdhëniet me SHPA-n në nivelin e aleancës. Nga ana tjetër, Aleksandar Popov, drejtori i Qendrës për Rajonalizim, beson se autoritetet serbe dëshiruan fitoren e Trumpit dhe presidenti i Serbisë ishte ndër të parët që uroi atë. Popov beson se Vučić mund të presë favore të mëdha nga shtëpia e bardhë gjatë administratës Trump, ndër të tjera sepse Grenell në mandatin e kaluar ishte më i favorshëm për politikat e tij, por edhe për shkak të lidhjeve të Jared Kushner, i cili mund të ndërtojë një komplek biznesi në vendin e rënimit të shtabit të përgjithshëm në Beograd. Velebit beson se SHPA do të luan një rol të madh në dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Popov tha se duke patur parasysh mandatin e mëparshëm të Trump, nuk do të ketë më sinkronizim me Bashkimin Evropian, siç ka ekzistuar deri më tani. Kësaj radhe mendoj se soloja do të përsëritet, sepse edhe atëherë Trump i ka perceptuar i liderët e Evropës si jo konkurent, por si tipa të padëshirueshëm në disa plane, theksoi Popov. Janus Bugajski, njohës i zhvillimeve në rajon, një intervistë për gazetën maleze Po Bjeda rreth presidencës së paparashikueshme amerikane ka vlerësuar se presidenti i zgjedhur i Shtetit Bashkuar Donald Trump mund të pranoj rolin dominues të Serbisë dhe të zvogëlojë mbështetjen për suverenitetin e Kosovës. Bugajski ka shtuar se Ballkani Perëndimor nuk do të jetë prioritet i lartë për politikën e jashtme të SHPA-s në presidencën e dytë të Trumpit, duke marrë parasysh edhe problemet madhore ndërkombëtare, dhe kjo sipas tij mund t'i mundësojë Rusisë të zgjerojë ndikimin e saj në këtë rajon të rrethuar nga pasiguritë. Trump mund të ketë edhe më shumë gjasa të pranojë rolin dominues të Serbisë dhe të zvogëlojë mbështetjen për suverenitetin e Kosovës, Bosnjë-Hercegovinës dhe Malit të Zi. Zyrtarët e Trumpit mund të favorizojnë një marrëveshje me Serbinë, duke lejuar komunat veriore të Kosovës të bashkohen Serbisë, ka konsideruar Bugajski. Përderisa shumë e kanë parë fitoren e Trumpit si kërcënim për Kosovën, posaçërisht në kontekstin e konfliktit me Serbinë, duke marrë parasysh dhe trashëgiminë e administratës së tij të parë, shumë të tjerë kanë theksuar se rikthimi i Trumpit në shtëpinë e bardhë mund të sjellë mundësi pozitive të reja për vendin e vogël ballkanik. Kujtojmë se në zgjedhjet prezidenciale amerikane kanë ardhur në kohë kur administrata aktuale e demokratëve ka shtuar përpjekjet për të zbutur tensionet në Ballkanin Perëndimor, posaçërisht ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, duke inkurajuar Prishtinën dhe Beogradin të normalizojnë raportet për të ecur përpara drejt integrimeve europiane. Prezidenti i Republikës Srpske Milorad Dodik ka kërcënuar të tërheqë mbështetjen për rrugën europiane të Bosnjë-Hercegovinës, duke deklaruar se i pret një lehatë të fortë në të ardhmen, duke aluduar në kryeministrin hungarez Viktor Orban. Dodik madje pretendoi se RS nuk ka arsye të dorëzojë askujt, duke shtuar se Sarajeva do duhet të lyp nëse dëshiron të marrë diçka së shpejti. Për sa i përket Bashkimit Evropian, gjithçka duket e ngatruar. Nëse lexoni analizën e mbështetësve neoliberal, ata duken të humbur dhe të pasigurt se çfarë të bëjnë. Theksoi Dodik duke shtuar se Bashkimi Evropian nuk ishte objektivi i vetëm, duke ju referuar kështu vendeve të BRICS-it, një platformë shtetësh e kryesuar nga Rusia. Të gjitha vlerat evropiane janë shkelur dhe humbur. Përse mendoni se jeni objektivi vetëm? Pas 3 vjet pengimi dhe heshtje të vazhdueshme për atë që Kristian
Schmidt, përfaqësuesi i lartë, dhe Michael Murphy, ambasadori i SBA-s, kanë bërë në Bosnjë e Hercegovinë si mund të presësh papritur besueshmërinë ndaj jush nga ana jon. Potencoi Dodik, i cili është nën sanksionet e SBA-s, pasi ka kërcënuar prej kohësh se do të ndajë Republikën Srpske. Ai gjen mbështetje për këtë lëvizje kundër marrëveshjes së Daytonit në Beograd dhe në Moskë. Teksa Amerika ka zgjedhur Donald Trump për president, qasja që administrata e tij do të kenë ndaj procesit dialogut për normalizim të raporteve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian, ka sjell mjegull. Për këtë dhe çështje të tjera ka folur ish kryeministri i Kosovës Isa Mustafa. Ai tha se administrata e vjetër e Trump nuk ka dëgjuar që të ketë kërkuar shkëmbimin e territoreve me Serbinë, vetëm nëse dikush nga Kosova e ka propozuar. Sipas tij, administrata e ardhshme amerikane do të jetë më e prerë në implementimin e marrëveshjes me Serbinë, dhe se presidenti sapo zgjedhur amerikan nuk do të tolerojë që procesi të sërgjatet nga palët. Mendoj që administrata Trump do të jetë më efikase dhe më e prerë në arritje dhe implementimin e marrëveshjeve me Serbinë. Në përgjithësi, diskursi republikanëve është shumë konkret dhe i kuptueshëm, në stilin ne ju përkrajmë nëse ju e përkrani veten. Nëse ju nuk jeni të interesuar për paqe dhe stabilitet, atëherë pse ne do duhet të jemi më të interesuar se sa ju? Prandaj duhet të llogarisim në logjikën që procesi që po stërzgjatet nga dy palët nuk do të tolerohet më nga Donald Trump, deklaroi ish kryeministri. Mustafa ka thënë se Kosova ka interes që të ketë relacione të ngushta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por sipas tij qeveria e Kosovës po e shpërfill SBA, ndërsa Serbia po sillet ndryshe, edhe pse u bombardua nga NATO. S'duhet të lexojmë historinë të kuptojmë se Amerika nuk duron shpërfillje, sidomos nga ata që ajo i kanë ndihmuar, ka theksuar Isa Mustafa. Gjenerali portugez Raul Cunha ish zyrtari i lartë i KFOR-it dhe këshilltar ushtarak i Shkreut të Numnikut. Joakim Riker tha se Kosova nuk është fundi historisë dhe se askush nuk po përpiqet të gjejë një zgjedhje paqësore. Sipas tij, një zgjedhje paqësore është e mundur vetëm me një marrëveshje gjithëpërfshirëse ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, e cila do të kërkonte formimin e asocionit. Ai u shpreh se problemi më i madh për momentin është se askush nuk dëshiron një zgjidhje paqësore të konfliktit, e cila është e mundur vetëm nëse Beogradi dhe Prishtina pranojnë marrëveshjen e plot. Poimet e diplomatëve europiano perëndimor se formimi i asociacionit nuk është më kushti i gjitha kushteve për Kosovën, Cunha i konsideron të gabuara dhe se nuk respektojnë lëshimet që Serbia ka bërë deri më tani. Nëse dikush nga Bashkimi Evropian e thot këtë, atëherë është gabim. Nëse thon se nuk është kërkesë, atëherë është sërish gabim. Ata duhet kuptojnë se nëse asociacioni është kusht, është një lëshim i madh i Serbisë për sovranitetin e saj. Po për një zgjidhje paqësore kjo është rruga. Rruga drejt një zgjidhje paqësore në fund fundit, ato komuna duhet të jenë garanci e paqes, saktësoi Cunha. Gjenerali portugez ka qenë në Kosovë në disa raste si pjesë e KFOR-it dhe UNIK-ut. I pyetur se si e vlerëson punën 25 vjeçare të dy misioneve, ai theksoi se problemi kryesor është se ata nuk kanë filluar punën në përputhje me mandatin e besuar, dhe se problemi është se as marrëveshja e Kumanovës, as rezoluta 1244 e KZ-së të OKB-s nuk janë zbatuar plotësisht. Ai gjithashtu beson se në atë kohë janë marrë vendime që kanë keq interpretuar përgjegjësinë e misionit të UNIK-ut.